Pak muaj më parë, Drejtoria Vendore e Policisë së Qarkut të Durrësit bëri me dije se nisi një sër procedimesh penale për persona mallor që shfrytëzonin fëmijët e tyre të mitur apo të të afërmëve të tyre për të lypur. Pas këtyre procedimeve në rrugët e Durrësit nuk u pan persona të rritur apo fëmijë duke lypur, por kjo zgjati fare pak. Fenomeni lypjes për të mbijetuar apo dhe shfrytëzimi i fëmijëve nga të rriturit prindër këta apo persona të tjerë, është i përhapur masivisht në Durrës. Me dhjetra të tillë ndeshen çdo ditë në rrugët e qytetit, ndërsa një pjesë e tyre shpeshherë bëhen dhe agresiv. Dhe pse politika sociale, workshopet nuk mungojnë nga punonjës apo drejtuesit e institucioneve, të cilët duhet i implementojnë këto politika në praktik, pasojat janë të dukshme. Mjafton të ecësh pak minuta në këmbë në rrugët e qytetit. Durrësi numëron 10 fëmijë në gjendje rruge, të cilët ende rrugëve të qytetit dhe pa frekuentuar shkollën, madje as atë të detyrueshëm, për shkak të kushteve ekstreme të varfërisë në të cilën jetojnë, shpesh i qenë në trotuare, rrugë pa një stre, duke lypur, po kështu dhe persona të rritur, për të cilët duket se nuk shqetësohet askush.